shkruan Frokçupi. Berisha, presidenti Republikës, tenton të hedhë poshtë pelerinën Arsidi. A e veshi këtë skandal që në të hyrë në kështjellën e pushtetit, që ditët e para të presidencës të rriti në zyrë një qytetar nga Bota që quhet Nikola Arsidi. Të dy së bashku bën planin si të ulej apo edhe të shlyej borxhi jashtë shtetit. Një Nikola i rastësishëm do të shlyente me magji borxhin ton prej miliardësh. Presidenti i Republikës bëri pazari. Kemi në dorë 1.600.000 dollar. Shuma doli nga banka dhe fluturoi. Pas dy ditësh Nikola na shfaqet në televizionin shtetror duke i vënë një dekorat në qafë zotit president. Europa po dekoron presidentin, ky ishte morali. Më e keqja se doli që dekorata ishte dekorat çokollat. U nxije tër puna. As borxhi jashtëm lëvizi nga vendi, as dekorata ishte dekorat. Shtypi e nxori të vërtetën mbi sipërfaqe. Mbaj mend që me djemë të rinjë të gazetës Koha Jon punonte natë ditë edhe avokati Ngjela për zbuluar skandalin në rrugë sa më ligjore dhe ja dolën. Presidenti e pranoi skandalin, por në vend që të shfaqej publikisht me fajsi për vete, mbushi burgjet me drejtor bankash, me guvernatorin e bankës, me kryeministrin e qeverisë së stabilitetit. Berisha nisi të hedh poshtë pelerinën Arsidi që ishte veshur pas trupit. Si do ta hedh, si Macbeth apo si Swift? Edhe Swift është një legend. Lundërtari Swift u ndodh në ujrat e detit i vetëm mes balenash. Çtu jep të balenave, trupin e tij apo fuqit bosh të anijes? Lubit e detit u morën me fuqit bosh dhe Arsidi ju drejtua brigjeve. Arsidi t'i hidhe druri arrës. Zëvendës kryeministri Uka dhe ministri i financave Ruli janë kapur në një aferë korruptive në shitjen e drurit të arrës. Kryetari i shtetit e mbajti pa kohë në duar, por tani ka vendosur ta bëj të madhe, po i dërgon në gjyq të dy personalitetet e qeverisë. Çfarë zgjidh kjo me Arsidin, mund bëhet pyetja. I hidhet opinionit si një çështje që ja vlen të merret. Derisa ta bluajë opinioni kanë kaluar ca muaj. Shkarkohet presidenti nga pandershmëria? Si? Po ja, thon njerëzit, është i ndershëm, po sakrifikon shokët e tij më të afërt. Kjo pi shumë ujë sepse janë dy persona të lartë në qeveri, dy bashkëpunëtorë të ngushtë, dy themelues të PD-s. A është arra një lëvozh gboshe si fuqitë e Swiftit? Pyetja e dytë. Tër vlera e dosjes është 8000 dollar. Të jetë ç'të jetë, me këtë vlerë nuk mund ta konsiderosh të madhe një çështje, përveç që mund të rezultoj tërësisht bosh. Por Berisha si duhet largoj balenat nga vetja. Nano me Arsidin, ndërsa Pashko djali mirë i familjes. Mësohet se Fatos Nano, kryetari i Partisë Socialiste i burgosur politik në Bënç, do të thërritet dëshmitar në gjyqin e çështjes Arsidi. Këtu gjykohet kryeministri në post në kohën e Arsidit si dhe dy bankierët më të shquar. Ndërkohë mësohet se do të thirret si dëshmitar në gjyq edhe Gramoz Pashko, një ish fondator i PD-s, ish zëvendës kryeministër në qeverinë e stabilitetit, aktualisht në Partinë e Emocionistëve kundër Berishës. Cili është qëllimi? Fatos Nano, meqë është nën pranga, mendohet se lehtësisht do të mund të ngarkohet edhe me një akuzë tjetër bosh, skandali Arsidi. Edhe pse ky njeri ishte në burg kur Berisha jeranonte me një dallkauk Arsidi, krejt sipas praktikave të vjetra të diktaturës, armiki e mbaj edhe këtë akuzë, ç'të gjeti. Aq më tepër që në opinion hahet mirë si mitja. Në burg të rrin komunistët e poshtër, ata i bën të gjitha. Ose të paktën dëshmitari i paragjykuar nga piramida e shtetit duke u shfaqur para trupit gjykues do të marrë sidoqoftë edhe një njollë tjetër. Ndërsa Gramoz Pashko thirret dëshmitar në gjyq si personazh pozitiv i filmit. Nuk ka rëndësi çfarë do të dëshmoj dëshmitari Pashko. Rëndësi ka çfarë do të dëshmoj kryetari i shtetit me anë të propagandës së tij. Ky me siguri do të thotë, shikoni, Pashko është kunati i Rulit, armik i PD-s, por i ndershëm. Brenda së njëjtës familje, njëri i korruptuar dhe tjetri i ndershëm. Kjo vlen për të treguar Berishën të ndershëm e të paanshëm. Të hiqet kryetari i gjykatës së kasacionit. Kryetari i gjykatës së kasacionit pa akuzohet me të gjitha bateritë prej mediave qeveritare, po i vjen rrotull largimi. Kanë shpikur sikur kryetari Brozi ka një afer me një qytetar grek të cilin gjykata e lartë shpallit pa fajshëm nga një çështje gjyqësore. Zef Brozi i korruptuar, megjithatë partia heq edhe kryetarin e gjykatës së kasacionit, po ti thot mendja. Arsidit i duhet patjetër koka e kryetarit të kasacionit, ndryshe pelerina e tij mbetet veshur Berishës. Është shumë e qartë, dosja Arsidi përgatitet të ngjitë shkallët e gjykatave. Do të vi puna në kasacion. Berisha e di se Brozi nuk çedon para drejtësisë. Ai është një budallaj pa ndrejshëm. Nga dosja Arsidit, kryetari i kasacionit do të fillojë të tërheqë ca pyetje si fije të lëmshit. Për shembull, Doemos do të bëj pyetje se kush është përblyer në skandalin Arsidi. Kush mori dekorat Arsidi? Delse ka marr presidenti Berisha, mund pyes me sa dollar u shoqërua dekorata. Do të paraqitet një shumë sidoqoftë. Edhe një dollar e nxin Berishën që bën si puro i ndershëm. Mund pyes gjyqtari Brozi pse Berisha nuk e kthen mbrapsht dekoratën që ka marr e të tjerë. E keqa tjetër që kryetari i kasacionit ta kthej çështjen për plotësime hetimore. Kjo është baras me një fatkeqësi për pelerinën e shtetit. Atëherë më shkurt, për të mos rrezikuar që të dalë vërteta, hiqet nga detyra edhe kryetari i kasacionit. Pelerina Arsidi që e mban veshur Berisha mund varet sa ndej këndej. Janar 95, pjesë nga libri e pa shtetin duke rënë, një retrospektive viteve të nxehta 92-97. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.